drejt, por mund të themi gjithashtu Armand se spak ka qenë edhe toleranta e Zotit Berisha, pse them këtë gjë? Sepse në fillim, kur ju dha masa e ti arrestit në shtëpi, kërkohej që ai mos kishte kontakte me personat e tjerë, nga, qoftë nga ajo që spak ishte frikë se mund të shpërndante informacion, apo mund të kalon të të dhëna, por sot, më shumë se sa kur, ne shohim Zotin Berisha që indalohet postimin rrjetet sociale, por mban fjalime në balkonin e ti. A ka diçka edhe këtu që nuk i ndalohet apo nuk është i parashikuar në ligj kjo lloj forme që Zoti Berisha ka gjetë? Komunikimi që po bën Zoti Berisha mbetet në vlerësimin e SPAK, e kemi pohuar dhe një herë tjetër në të njënjë studio, mbetet në vlerësimin e SPAK për të vlerësuar nëse mund të cilësohet si një cënim i vendimit gjyqësor, apo aureola e ti e politikanit, po themi, krijon një lloj tolerance në lidhje me këtë lloj komunikimi që ai ka. Jo, duke pasur parasysh faktin që nuk i lejohet foltorja, por ai foltor. Këtë lloj komunikimi që ai ka zgjedhur të bëj, pra duke mos ju drejtuar një individit vetëm, por duke folur për shumë vetë që ka, që i shkojnë poshtë banesës, mbështetësit e tij, por njëkohësisht duke u përcjell përmes ekraneve televizive, duke pasur një shpërndarje difuzim deri në kufit e globalit patjetër. Mbetet në vlerësimin e gjykatës e prokurisë posaçme ndjes për ta konstatuar nëse ka apo jo, por duhet theksoj që masa e sigurisë në cilën ka aktualisht ish-kryeministri Berisha, në ajo arrestin në shtëpi, po zbatohet prej tij thelbi i masës. Pra ai po qëndron i izoluar në banesën e tij, i është bindur vendimit të gjykatës për të mos dalë nga banesa. I është bindur e vetmja liri, orë lirie të ish-kryeministrit, ka kaluar më shumë se një muaj, tani kujtoj që është izoluar në banesë ish-kryeministri në 30 dhjetor të vitit shkuar. Ka kaluar më shumë se një muaj që ai qëndron izoluar në banesë dhe të vetmet orë lirie për të kanë qënë 23 janari, dita kur ai u paraqit në prokurinë e posaçme për të marrë në pyetje nga prokurorët e prokurisë posaçme. E nënvizoj këtë fakt për të thënë që thelbi i masës sigurisë, izolimi në banesë Zotit Berisha, është duke u zbatuar rigorozisht prej tij. Më pas, specifikimet e vendimit gjyqësor, komunikimi, duhet komunikoj me tjerë apo nuk duhet komunikoj me tjerë, si pas gjukatës, aji e ka të ndaluar për mes ti vendimi dhe është i urdhëruar nga gjukata të mos ketë kontakte me persona tjerë dhe të mos komunikoj me persona tjerë jashtë rrethit ti familjarë. Zoti Berisha, vokacioni i tij publik, lider prej ai që vitesh dhe mënyra që ai ka zgjedhur të mbaj, po themi, një linjë komunikimi me mbështetësit e tij, është pikërisht ajo e komunikimeve të tij të përditshme tashmë nga dritarja, deri në këtë moment të paktën SPAK nuk ka pasur ndonjë veprim në sensin që të nuk është drejtuar gjykatës me ndonjë kërkesë për ashpërsim mase dhe me sa duket referuar dhe faktit që ish-kryeministri Berisha u paraqit në prokurinë e posaçme SPAK ditën kur u thirr nga prokurorët e prokurisë posaçme. Pra po themi, përveç se po zbaton vendimin e gjykatës, është i gjithë në dispozicion drejtësisë dhe ashtu siç e shprehu dha ditë që do të vijë dhe do të paraqitet edhe herë tjera nëse do t'i kërkohet. Besoj se nga SPAK deri në këtë moment të paktën ky lloj komunikimi që ka zgjedhur të bëjë Zoti Berisha nuk po konsiderohet si një cënim i vendimit gjyqësor. Cënim deri në kufin që mund çonte në një kërkesë të re apo për ashpërsim mase ndaj tij. Dhe kujtoj që ashpërsimi masës ndaj tij tashmë mbetet vetëm masa e sigurisë arrestimburg.